Mjedisit, të shkatërrimit të resurseve, të shpronësimit qytetarëve me dhunë, të arbitraritetit, mungesës së ligjshmërisë, të bërjes së ligjit nga më të fortit në rrugë, dhe ky duket sigurisht më shumë një farë apokalipsi ku nuk përfiton askush përveç një grushti të vogël njerëzish. Dhe ka edhe arsye tjera, mendoj, pse njerëzit janë shumë të frustruar. Është çështja e fundit e AKSHI-t edhe e Belinda Ballukut. Nëse të gjitha rastet e tjera me personazhet e tjerë të korruptuar qeverisë Rama është distancuar, me Belinda Ballukun dolin pa arroganca edhe ringritja dhe rimëkëmbja e kultit të pandëshkueshmërisë. Nuk mund të vjedhësh ti qindra miliona euro dhe dalësh jo vetëm që të mos japësh përgjegjësi para ligjit, por edhe të bësh karshillëk nëpër media, edhe të sillesh si një zonjë e rëndë edhe të trashësh gjuhën kundrejt qytetarëve shqiptar. Shqiptarët nuk ja falin askujt karshillëkun, mendoj unë, me sa arriti njoh bashkëqytetarët e mi. Arsyet janë jashtëzakonisht të shumta, por sigurisht se kam pa edhe tentativa për ta zvogëluar, sigurisht që ka edhe ndjeshmëri ekologjike. Gjeneratat e reja po rriten një qytet të përmbytur me beton, ku nuk merr dot frymë, ku s'ka më asnjë lulishte, ku s'ka më absolutisht as edhe një lloj parku, pa e ka një farë ndjeshmërie ekologjike edhe ambientaliste. Jo vetëm si kauzë kështu universalizëm abstrakt, si kauzë me cilën ata e ndjekin për qejf, po është si domosdoshmëri për me pas jetë cilësore edhe të shëndetshme. Sot në Tiranë ka ngel vetëm parku i liqenit, një vend ku mund të shkosh. Po të shkosh ke parku, parku duhet më shumë si pazar se sa i park, si një lulishte. Mirë, atëherë Klodi, në fakt kur nisi dhe dita e parë protestës dhe ajo që ndodhi në Zvërnec, pati një përplasje mes kryeministrit të Shqipërisë Edi Ramës, por edhe Greqisë, dhe më pas nga vetë kryeministri Edi Rama u tha se në këtë protesta po ndërhyn edhe Irani. Si i ke parë të gjithë këto kontradita që kanë ndodhur nga kryeministri? Kjo është gjëja më e neveritshme edhe ndjesë për fjalorin, sepse një kryeministri nuk i lejohet që të përmend edhe ta shfrenoj gjuhën në këtë mënyrë, t'i quaj bashkëqytetarët e tij agent i Iranit, agent grekut, spiun serbit. Mjafton thjesht dalësh në bulevard edhe të shohësh se bulevardi është përplot me të rinj, domethënë edhe të reja, të cilat nuk kanë lidhje, nuk kanë qenë, besoj kurrë as në Iran, as në Serbi, edhe dyshoj nëse kanë qenë, ka pas edhe i nënkuptim të poshtër, sepse aty afër mund të ketë minoritet ose i pakicë minoritare greke dhe qeveria e cila shet territore, fal territore për amnisti personale, jetë shkurtra dhe të paqëndrueshme, se në fund ditës Donald Trumpi në Amerikë edhe 2 vite do jetë president dhe nuk e dim se sa mund ta blej lirinë e tij vetjake Edi Rama. Madje as 2 vite nuk mund ta themi, sepse në nëntor janë zgjedhjet për kongresin, ai mund ta humbas edhe kongresin, edhe kompetencat dhe fuqitë e tij të kufizohen ndjeshëm. Prandaj këto kanë qenë super problematike. Kam pa edhe eksponent tjerë të Partisë Socialiste që nga Ardit Bidos, desha mi thonë zoti Bido, po këta nuk meritojnë as zoti, as i, do më thonë, për vendimin tim janë fundi i kavallit, do më thonë, fundi i dynjas, Taulant Ballën edhe tjerë e tjerë që shfrenohen me gjuhë shumë të rrezikshme. Pse të rrezikshme? Sepse këto janë gjuhë që thrasin për dhunë. Momentin kur ti e quan dikë që proteston, një qytetar të zakonshëm, agent, tradhtar, më the thash, kjo është një thirrje për dhunë. Dhe në fakt agenti dhe tradhtari është ai që po shet territoret e Shqipërisë, dhe jo qytetari i zakonshëm që merr i flamur dhe del në protestë. Po këta janë edhe kozmopolit që shajnë njerëzit kur ju konvenon, i quajnë padishëm, ignorant, nuk e kuptoni dot ju vizionin ton, edhe bëhen nacionalista kur ju konvenon, edhe këtej bëjnë tregti me territoret, edhe andej, do të thonë, bëjnë aleanca me Vučićin edhe lloj satrapi të mundshëm edhe autokrati ballkanik. Unë nuk i kuptoj, këta janë një klikë degeneruar që s'kan as koherencë, as ndërshmëri, as perspektiv, edhe njerëzit e kanë kuptu këtë, do të thonë, këta nuk mund ta çojnë askund tjetër përveç se në humnerë. Është i klik, establishmenti i cilës sot është. 90% e të cilëve, e njerëzve me të cilët Edi Rama ka ardhur në pushtet në 2013 sot është në burg, ose është e akuzuar në prag burgut për korrupsion. E kanë qytetarët e kanë kuptu këtë, këta s'munden se çfarë të na japin më, përveç se shpifjes, përveç se korrupsionit edhe përveç se shfaqjeve të turpshme, siç janë edhe shfaqjet e Edi Ramës, i cili duket sikur është shfazuar mendërisht dhe nuk e ka më idenë se çfarë thotë. Po të dëgjosh, për shembull, mitingun e tij, po bën edhe antimitingje, që s'ka, do të thonë, as në 91-shin, 92-shin nuk janë ba kur ka ndrru një regjim që kishte 40 vjet, 45 vjet në pushtet, nuk janë bë antimitingje të këtij lloji dhe gjuha e tij në Elbasan më duk e rrezikshme, më duk e çuditshme, seksiste, se si po intimidonte vajzat edhe gratë e këtij vendi që dalin në protestë, mënyra se si u drejtohet qytetarëve, ai është tipik një uzurpator i cili ka lujt mendsh. Kuptimin që nuk ka absolutisht asnjë lloj lidhje me protokollin, me etikën, me përgjegjësinë, madje edhe i thirrje tjetër e rrezikshme e Edi Ramës mu duk edhe kjo që ju jeni përballë 800.000 votave tona. Kjo është një thirrje, më në kuptim kjo është një thirrje e tërthort për luftë civile. Në kuptimin që ju jeni sa të boni, sa të doni. Në rrugë unë kam 800.000 vota, po e para, askush nuk i ka dhënë ty ato 800.000 vota për me shit Zvërnecin. E dyta, ne gjysma atyre 800.000 vota janë marrë përmes kërcënimit, e tha edhe raporti i OSBE-s, përmes shfrytëzimit maksimum të administratës, parave, lidhjeve me bandat. E treta, kush do nga këto 800.000 vota do të dalë që të përplaset edhe të konfliktohet me bashkëqytetarët e vet për me mbrojtë Edi Ramën? Po ta dëgjosh, edhe gjuha e Edi Ramës është një gjuhë prej kamikazi. Ju thot njerëzve aty që rrugën do ta çojmë bashkë deri në fund. Pra do të përfshi në anijen e tij që po mbytet, ai do të përfshi sa më shumë njerëz, do të fshihet pas njerëzve. Pavarësisht se kur e ka bë poshtërsinë, kur e ka bë poshtërsinë nuk i ka marrë fare në konsiderat njerëzit dhe interesat e tyre. Ndërsa tani thotë se ne jemi gjithë bashkë. Jo, nuk janë gjithë bashkë. Ky është i pazar individual i Edi Ramës për amnistinë e tij personale politike, për me ndërtu i lidhje, i kanal komunikimi të paqëndrueshëm, afatshkurtër, gjeopolitik me presidencën në SHBA. Por unë mendoj se edhe kjo që po ndodh në rrafshin ndërkombëtar, që është problematizu shumë si çështje, mendoj se nuk do t'i falet as nga vetë ata të cilëve Edi Rama do t'i bëjë miq, nuk do t'ja falin faktin pse ka kriju kaq shumë zhurmë ndërkombëtarisht. Sepse Rama ka mendu që do ta kryj marrëveshjen shpejt e shpejt, do ankohen dy ambientalist dhe nuk do të ketë një përmasë kaq të madhe. Ndërkohë ai ka një javë që i ka nxjerr bojën jo vetëm vetes, po i ka nxjerr bojën dhe po diskrediton edhe familjen e Trumpit, edhe njerëzit e tjerë. Në këtë kuptim, po ta shohësh në gjitha gjasat, Edi Rama është i marrë fund, nuk ka më legjitimitet, nuk ka më se çfarë të thotë, ai nuk ka më, për shembull, ai nuk ka më asnjë punë, asnjë reformë përmes cilës mund të mburri. Qëse e kujtoni, ka pas bashkëqeverisjen, rilindjen urbane, bujqësinë, Edi Ramës i kanë rënë gjitha reformat e mëdha, i kanë rënë gjitha pikat, i ka rënë gjithë retorika dhe i ka mbet vetëm Bashkimi Evropian. Na flet për Bashkimin Evropian, duke na trajtuar edhe si budallënj, ja thu se ne jemi i ishull i izoluar, edhe Bashkimi Evropian është parajsa mbi tokë, ai Edeni ku gjithë do të kthehemi një ditë. Në këtë kuptim, ai po e mban pushtetin përmes forcës, përmes frikës, përmes propagandës, antimitingjeve, ndërkohë gjitha format e tjera të legjitimitetit demokratik i kanë rënë. E qartë. Mirë, Klodi, kemi arritur në fund, falenderoj për çdo informacion. Ishte tepër kënaqësi. Faleminderit shumë. Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të këtij programi dhe për ditën e sotme, ku në pjesën e parë u ndalëm tek ajo çka po ndodh tashmë në Lindjen e Mesme dhe përplasjen mes presidentit të SHBA-s Donald Trump dhe kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, dhe në pjesën e dytë u ndalëm tek ajo çka po ndodh tashmë për Zvërnecin, por edhe protestat në vendin tonë. E sotme, pas do të shihemi sërish nesër, deri atëherë mirupafshim.